Person date jepemi sot do të mësojmë numërimin rreshtor nga numri 1 deri në numrin 9. Kush nga ju do të më thotë si quhet vendi ku qëndrojnë pulat dhe gjelat? Sigurisht që ju të gjithë nga shtëpia po thoni kotec. Brenda në kotec kanë vendosur disa shpendhje. Tani do të hap derën e kotecit dhe së bashku do të shikojmë se cili apo cila do të dali në fillim. Cili themi përgjinin mashkullore dhe cila përgjinin femërore. Më ndihni. Fëmi, cili doli i pari? I pari doli gjeli. Vazhdojmë. Po e dyta? E dyta doli pula e verë. E treta? Pula e bardh, e katërta pula e zezë, e pesta pula e kuqe, e gjashta pula gri, e shtata pula lela, e teta pula pikaloshe, e nënta pula me ngjyrën kafe. Pra, ky është numërimi rreshtor. E përsërisim edhe një herë. I pari doli gjeli, e dyta pula e verdh, e treta pula e bardh, e katërta pula e zezë, e pesta pula e kuqe, e gjashta pula gri, e shtata pula lela, e teta pula pikaloshe, e nënta pula me ngjyrën kafe. Ushtrim, në secilin rresh do të gjeni e sa ta është flutura. Faleminderit. Miropafshim.